Jemi në Fushë-Kosovë. Kjo është një bahçe e veteranit të UÇK-së nga Çifllak i Rahovecit, Arianit Kabashi. Domethënë, si traditë e kajnë, jo vetëm të komunës të Rahovecit, po edhe vende tjera që mirren me bujqësi aty ku shkojnë, pak që kajnë hapësirë për tokë, nuk e lojnë batall. Arianit, gjitha i paske bo, a? Qep, Qep, hudër, hudër, spanak, pak tranguj, spec, sumprok, padjeks, gjatë. Gjitha. Plus edhe pula edhe qura. Po, Edhe spinaq, a? Po. Ishta ba pëlqimi dhe. Hemi a ka mjell? Jo. Si vjet jo, a? Po, si janë, po, ka dhe që. A është aty me shku me ja bo një vizit? Është në pushimin do. A në pushime, qërë hudrët. Çfarë lloj domate më kjo si, a, si domatina që nga? Një tri vi, Po vrejen. edhe ja dy vi i kom jallë si O, e pas kë ngjyrën e gjelbër. Mirë, shumë. Mirë, ai Mua shumë ftohtë. Edhe i pas ke herë, po këme klikim ma ma që edhe shalqin kemi jallë bastona. Po bastan, Edhe kunguj. shumë ftohtë. Që ty, unë e mesi, jo, Edhe kungulli pitës. Misi, është ashtaj? Ai misirit. Do më thënë, këta i quajnë, kjo pjesa këne i quajnë të misirit vidima. No i quajmë kungull të misirit edhe kungull të pitës. Po, kungull e pitës në qaj, si Është e model i ri. Ja. Është model i ri, nuk hapet me lozë. Është shumë përpjetë. Edhe pula ki boa. Që ky madhi o qërani? Që qysh fryhet ky? Mirë se ju gjeta. E zoj ku i ki qel? Oh. Me bo mi lëshu këto a... Ta prishin bashën. 100 do mi boa? Kum pas ju nga 60 copa. Po i kum pre. Po ti me bo ma shumë këtu këtë ku ishit blen bio belëm. Vosh, vo kum shit shumë. Blen vez bio. So i kum pre tash. Për ndryshe familja Arianitit e ka pas edhe mullirin Çifllak. Deri në 2007 ka funksionu, ka qenë aktive edhe gjatë luftës, ku është furnizu ushtria çlirimtare e Kosovës e asaj pjese, por edhe banorët të Anadrinit, komunë tonë. Babi, i si në fshat e ka bo, kjo e zojt. U, sa bukur. A gjeli bardh, sa të bardhin këtë sa gjeli bardh. Si bon? Ta shi ki qelë ta, Ha? a? I ki qelë me inkubatora? Inkubator. E, qka i ka në Rahovec, sula i ka do lloje të mira që në ka mirë mja marrë në i ves. A ja ki, postoj do një herë Amroka. edhe atinit. Amroka, a? Po që që ky i vogli? Jam në shtëpi vëllai. Po që ky i vogli? Po, Që që i vogli, që i vogli. që. Ka të bëhet edhe të kushtin edhe për mish. Edhe për vu. Po ta janë të mlaj. Ja, Po që që ka... njerë me i? Hinë mëre hinë, që ka mirë me marrë të sula në i ves, ta i mirë ai. I ka doracat mira, të Po ka kënuzve. qenë, po të shkojmë çmë në foto. Tash ti Po dërgoj, të tash në tash në këshillë. po ti dërgoj do linka ai she. Ja, që, si e pat hyn, si që pat Arianitit gjitha i kemi. Këtu ku i shit furnizohen tash. Po më një 4-500 copa në një. Po, Po edhe bojë sa të mish. Me pas hapësirë më të madhe duhet. Po. Po këshin një dhomë më shkon më çon një parcel. No, tash edhe Edhe për mishit shumë edhe e përshëndesim Blerim Shalën, i cili një kohë ka jetu në Fushë Kosovë, edhe ai si erdhi e pastrojti oborrin, boni pula, Marakli edhe ai. po marakli i madh, tash i ka bën fshat atje. Dallohet maraklia, veç shiko edhe oborrin si e ka rregullu. Xhenet, xhenet. E hemi ky nga Drenovci, do me thënë, këti i duhet edhe rrushi, pasi Drenovci mirret edhe me rrush. E, i liri vetëm e pas ka mbjell rrushin. Sa i liri është nga fortesa ish Bellacar Karaovecit. Ky pas ka mbjellër grurë. Mirë po shpejt këto tokat bukës vetëm po shndërrohen në ndërtime. Tash kanë fillu me shtëpia, dikur fillojnë me ndërtesa. Tokë bukës pak po mbet në Kosovë.